Lejoni t'ju falenderoj për kohën në këtë ditë nxehtë dhe për durimin tuaj. Mirëpresim ftesën e presidentes Osmani, mirëpresim përpjekjen e saj për takim. Tashmë e dini edhe pozicionin tonë të Lidhjes Demokratike të Kosovës rreth çështjes aktuale të konstituimit të institucioneve të Republikës. Ne kemi një aktgjykim Gjykatës Kushtetuese që është shumë i qartë sa i përket mënyrës së votimit, po mbi të gjitha para mënyrës së votimit është i qartë sa i përket thelbit të problemit. Thelbi i problemit është që i takon partisë së parë, grupit më të madh parlamentar, deputetit Kurti si prijës i këtij grupi, që të propozoj, por njëkohësisht dhe të krijojë shumicën parlamentare. Dhe në këtë vijë ne presim që zgjidhja të bëhet nëpërmjet insistimit për shumicë politike, e më pas për respektim të domosdoshëm të procedurave kushtetuese që tashmë janë dhe rregulla ligjore. Pra tash të jemi para disa rregullave ligjore, sepse ka interpretim të Gjykatës Kushtetuese që e thotë qartë që zgjedhja e kryetarit të Kuvendit bëhet sipas praktikave parlamentare të deritanishme. Praktikat parlamentare të deritanishme janë të qarta, shumë të qarta. Votimi është i hapur, gjithmonë ka qenë i hapur. Edhe partia e parë duhet të propozojë dhe të sigurojë shumicën për kandidatin që e propozon. LDK-ja nuk ka çështje të emrave sa i përket kandidatit, LDK-ja ka qëndrim parimor dhe me plot vullnet, me plot zemër, me plot bindje dëshiron të votojë kundër kandidatëve të Lëvizjes Vetëvendosje. Deri më tani ne kemi pas një procedurë dhe një praktikë paraprake, më pas kemi pasur një veprim arbitrar të më të moshuarit të Kuvendit, i cili pa pyetur askënd, pa respektuar asnjë procedurë, ka vendosur një ditë pas 7 seancave që të kalojë në votim të fshehur dhe kjo tani përbën edhe shkelje kushtetuese. Le të presim takime tjera, ftojmë për konsensus, ftojmë për unitet, aq shumë e duam unitetin, sa që kemi dalë edhe me propozim për qeveri të unitetit, me 15 pika konkrete për zgjidhjen aktuale, le të bëjnë një zgjidhje, le të ofrojnë një zgjidhje, le të bëjnë institucionet e Kosovës, kjo i duhet vendit tonë, kapërcimi i kësaj krize artificiale, politike që është bërë tani më pengesë kryesore e funksionimit të shtetit. Po para së gjithash, duhet të kërkojmë shumicë politike, siç ka qenë. Nuk do duhet të ishte temë dikush me 48 mandate të flasë a mund të bëjë qeverinë ose jo në Republikën e Kosovës. Sa presni që këto takime me presidentin Osmani me qenë në një farë forme zgjidhja e këtij ngërçi politik, pas parasysh qëndrimet aktuale të secilës prej partive të përfaqësuara në Kuvend? Që ne kemi qëndrime politike, kemi dhe aktgjykim Gjykatës Kushtetuese, Dhe përtej aktgjykimit është shumë vështirë të lëvizësh. Absurditeti i gjendjes së tanishme është interpretimi i interpretimit. Po ai interpretim është i shkruar në gjuhën shqipe. Dhe në qoftë se Gjykata Kushtetuese thotë qartë që të parit i takon propozimi dhe krijimi i shumicës, s'kemi çka interpretojmë më tepër aty. Në qoftë se Gjykata Kushtetuese nëpërmjet paragrafit 187 thotë se zgjedhja e kryetarit të Kuvendit bëhet sipas praktikave parlamentare deri sot. Ne i dimë si janë praktikat parlamentare. Pra takimet janë të mirëseardhura, përfshirja e presidentes është e mirëseardhur, ajo fundja fundit është garantuese e funksionimit demokratik të institucioneve. Kosovës po i funksionon institucioni kryesor demokratik që është Kuvendi i Kosovës, më pas dhe qeveria. Zoti Kurti, deputeti Kurti, është duke qeveris me rezultat të para 4 viteve. Pra i ka pas 50% para 4 viteve, prandaj ka qenë kryeministër, tashmë s'i ka, meqenëse s'i ka, nuk ka as legjitimitet besa dhe pak moral politik se si të mund të bash një detyrë kur s'të don populli. Zoti Abdixhiku, si ju duken kompromiset e zotit Kurti, i cili thotë që apo i cili thotë që ka dy kompromise, e para që ta votojnë Albulena Haxhiun më pas të tërhiqet ajo, po. dhe e dyta që të krijohet një shumicë për zgjedhjen e kryetar, në kryetarëve. Këto janë qëndrime paraprake që kanë shkaktu krizën, këto s'janë kompromise. Pra nuk ka lëvizje prej pozicioneve që kanë shkaktuar krizën deri më tani. Edhe atë ditë në takim, po edhe sot para jush po e them të njëjtën gjë. Nuk mund ta quash kompromis insistimin në pozicionin tonë paraprak. Fundja bëje një zgjidhje, nëse kështu ta merr mendja që mund të krijosh institucionet, takon të bësh edhe zgjidhjen. Kompromisi pas aktvendimit, aktgjykimit Gjykatës Kushtetuese është i pakuptimtë. Pra tani duhet të zbatojmë gjykatën aktgjykimin e Gjykatës Kushtetuese. Përndryshe bëjmë shkelje të rënda ligjore. Dhe LDK-ja natyrisht se do t'i drejtohet edhe Gjykatës Kushtetuese, që në mënyrë që ajo të qartësojë aktin e tanishëm. Pas aktgjykimit, për bindjen tonë, ka ndodhur një përmbysje e rendit kushtetues në Republikën e Kosovës, sepse partia e parë, grupi më i madh parlamentar, ka refuzuar të respektojë Gjykatën Kushtetuese. Tash Gjykata Kushtetuese do të deklarohet, do të thotë ka bërë shkelje apo s'ka bërë shkelje grupi më i madh parlamentar. Ju deklaruat që është mirë që presidenti Osmani të ketë një qëndrim, po një qëndrim sot dhe sa i përket. interpretimit të Gjykatës Kushtetuese, zoti Kurti ju ka akuzuar juve që po e keq interpretoni, po e keq lexoni. A pat një interpretim për zonjën Osmani duke njohur edhe aftësitë e saj nëse Besoj që presidentja do të flasë vetë për pozicionin e vet. Uh, le të presim t'i përfundoj takimet dhe le të shpresojmë që do të ketë një qëndrim për çështje të tilla si president si president i Republikës së Kosovës, po edhe si një juriste që i njeh këto tema të rëndësisë veçantë. Paralajmërime për takime të radhës nga presidenti? Nuk patëm diskutime për takime të radhës, patëm gatishmëri për shprehur edhe vullnetin tonë politik për të marrë pjesë, deputetëve të LDK-së po i pamundësohet votimi në radhë të parë, por edhe të ftojmë për konstruktivitet, unitet, po dhe respektim Gjykatës Kushtetuese, sepse këto janë rregulla bazike të një vendi. Çka do të ndryshe nesër në tentimin e radhës pas këtij takimi? Asgjë s'do të jetë ndryshe. Kjo është tragjedia sepse i pari ka kapur institucionin ë kushtetues nëpërmjet më të moshuarit. Më i moshuari po refuzon po refuzon të implementojë aktgjykimin e gjykatës kushtetuese. Në mënyrë krejt arbitrare. Në mënyrë arbitrare ka vendosur votimin e msheft, pa pyet askënd. Pas 7 seancave ka vendosur me gjujt skenarin administratës me nxjerr një skenar partijak dhe deputeti Kurti refuzon të kuptojë përgjegjësinë e vet, pragmatizmin politik. Nuk ka tragjedi me bo kompromis. Është vlerë normale demokratike. Ka parti që po ja japin atë kompromis. E kam thënë herën e kaluar. LDK-ja i ka 20 vota kundër për secilin emër. Nisma i ka 3 vota për një emër. PDK-ja i ka 24 vota për 40 emra. AAK-ja i ka 5 vota për 3 emra. Pra kompromisi është i mundshëm. Zgjedh e merr. Po në qoftë se insiston në kushtet paraprake dhe thu ky është kompromisi im, atëherë ti ngatërron kompromisin me imponimin. E këtu mendoj që ka shkarje të rëndë logjike, besa të inteligjencës. A pati ndonjë ide konkrete apo propozim nga presidentja? Çka konkretisht do të të Shqyqoni, besoj që presidentja do të jetë e qartë në deklarimin e vet, më lejoni që unë të flas për LDK-n, po çështjet du ndarë, janë disa çështje procedurale, kushtetuese dhe janë çështjet politike. Në çështje politike presidentja s'mund të ketë rol, sepse është çështje e marrëveshjeve politike. Pra shqyqoni, duhet partitë që po kanë emra dhe propozime të ulen mes vete të flasin këto gjëra. Për çështje procedurale kushtetuese ka një aktgjykim gjykatës kushtetuese që duhet të respektohet dhe presidentja natyrisht besoj dhe uroj të ushtrojë funksionin e vet në këtë vit.